Mbyllje zyrtare e operacionit të madh të merkatos që do të bëjë të mundur kalimin tek Paris Saint-Germain të dyshes Ibrahimovic dhe Thiago Silva, tashmë është çështje orësh. Klubi Milanit dhe skuadra pariziene përfshirë këtu edhe menaxherin e Ibrahimovic, Mino Raiola, janë duke u marrë me detajet e fundit të kësaj marrëveshje. Në fakt duket se Milani dhe Paris Saint-Germain i kanë dhënë fund me pozitivitet operacionin në fjalë dhe kujdesi do të përfitojnë gati 62 deri në 65 milionë euro nga kartonat e dy lojtarëve. Po ashtu edhe firma e Thiago Silvës është një formalitet, pasi vetë lojtari brazilian kishte rënë dakord me parizienët mbi kontratën e tij 5 vjeçare me përfitim neto sezonal 7.5 milionë euro plus bonuse. Tashmë marrëveshja totale po mbahet disi peng vetëm nga Ibrahimovic, i cili kërkon të ketë një pagesë shumë të lartë vjetore tek skuadra franceze. Tani për flitet për një kontratë 3 vjeçare me përfitim 12 milionë euro në sezon, por menaxheri i lojtarit suedez Raiola, i cili është duke zhvilluar bisedime gjatë gjithë kohës me drejtorin sportiv të Paris Saint-Germain Leonardo, kërkon të arrisë shifrën deri në 14 apo 15 milionë euro në vit. Sidoqoftë, gjetja e gjuhës së përbashkët është çështje orësh dhe mediat pariziene kanë bërë me dije se pritet që tashmë Ibrahimovic të mbërrinë në klub për vizitat mjekësore. Për ta vulosur edhe më shumë këtë çështje, të ende në mbrëmje vonë, mediat italiane kanë bërë publike një deklaratë Berlusconit gjatë një mbledhje të partisë së tij politike, ku ka pohuar se Ibrahimovic dhe Thiago Silva do të largohen nga Milani, pasi kështu ekipi do të kursente në total afro 150 milionë euro, para që sipas Berlusconit në kohën e krizës financiare janë shumë të rëndësishme.